Viewpoint është ekspozita më e re hapur në kryeqytet. Eros Dibra dhe Dea Tili sjellin me artin e tyre dy koncepte të ndryshme të realitetit. Eros e shikon botën nga jashtë, ndërsa Dea nga brenda. Në Galerin Kalo të dy sjellin në kanavat pjesë të përditshmërisë. Ekspozita u ndoqët nga ambasadori Gjermanisë në vendin ton, Helmut Hoffmann, si dhe kritik të artit. Gazment Leka, profesori tyre, vlerësoi të lajot e ekspozuara në Viewpoint. Të dy tentojnë të ndërtojnë të vërtet të tyre, pra në lajët të tyre në të, strukturojnë një sintaks e morfologi personale. Ja dalin, pas i kanë taleni me të pri, janë të mungullis dhe të qarë për ato që thonë. Ekspozita Viewpoint do të qëndrojë hapur nga data 1 deri 24 prill në Galerin Kalo në Tiranë.